Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Unë nuk mund ta besoj që po shkoj në një garë të zero në planetin Ninte. Nuk ka për të qenë as pak e njëjta si garat që kam parë në televizor. Unë mund ta ndjej energjinë e motorëve dhe turmën plot emocione, dhe atë moment kur të gjithë garuesit të nisen në një dhe makina të garojnë nëpër stadium. Dhe kur ato të ndërohen me gravitetin, me dip of friends. Vëmendje të gjitha njësit, disa garues rrugësh po sulmojnë një autobus lokal që po vjen nga portat e qytetit. Ata ndodhen në autostradën Gama D4 dhe Tekreti. Përgjigjuni shpejt. A nuk dohet që ta shohim? Jo, nuk është puna jon. Le t'u lëm policisë të vendit që të merren me ata. Ndoshta duhet unë ta shikoj. Jo. Prioriteti ynë është gara, Jack. Ne erdhëm këtu që të bëjmë punën, që ta fitojmë këtë garë. Vetëm kjo ka rëndësi. Kjo është festa jonë! Tani nuk kam më policë. Dhe një tjetër e shkatroj. Shikon, brapa! Unë jam polici i qytetit! Hedh një armë dhe deli jashtë nga makinat! Hej, është ai djali që takuam në shtëpinë e Fajkojt. Koha për një gjuajtje praktike. Dhe një goditje. Bukur tani, kapiten Fajkoj për sëri. Kapiteni Fajkoj! Unë adhuroj atë! Ne më mirë të mos nga trojemi me atë. Letë largohemi, quna! Faleminderit, kapiteni Fajkoj, ne të nduam. Do të shihemi në garë. Sigurisht që po. Thank you.
Ai është Riku! Për po bën? Të më falis, Jody. Mua me duhet që ta bëj këtë. Provoj e që një dështak. Ti nuk mund të para kalosh rrugën, si çka qenë dikur. Unë duhet që ta bëj këtë. Unë duhet! Ai është Riku, ai është në krye. E po ja ku është djaloshi Riki. Por ja ku po vjen kapiteni Faikoi. Keni kujdes, Djema! Oh, jo! Jack! Jack! A je mirë! Unë e paqë me Wheeler. Disa po gëthyre një urdhër nga forcat policore. Jake, ndoshta mund ta kishte fituar atë garë. Tani shikoj atë. E po faktikisht kjo është e vërteta. Ai ndoshta mund ta kishte fituar. Unë kam vendosur një nga ato tek makina e zogut të dragojt. Kjo ul nisjen e makinës gjithashtu. E po jo dhaq, por sa të duash. Ja përse ti u përplaset tek praktika e ditës së kaluar. Ishte thjesht një rreng. Shumë qesharake në fakt. Unë mendoj që nuk është as pak për të qeshur. Budala! Ej, kjo nuk është e drejtë më Rik. Ti nuk mund ta godasësh dikë kur është i plagosur. Ai e meritoi atë prapse prap. Unë nuk mendoj që Riku duhet ta godisë atë në fakt. Por megjithatë, Jake u bëri diçka që mund ta çonte Riku në një rrezik të madh. Ose tha ai që akoma s'e ka bërë. Leni, kam parë të gjitha garat e tua. Ti je piloti më i bukur në të gjithë garat të Zero. Jo, nuk e di për ata. Mund të jetë dikush tjetër në univers që është më i bukur se sa unë. E po. Me sa shoh ti po qetësohesh këtu, Jack. Kjo ishte një surprizë. Ti je personi i fundit që nuk e prisja të shihja. Si e ke këmbën? Shumë mirë. Thjesht disa kocka të thyera. Jack, a mos e përplasë ti atë pilotin tjetër që mos të godiste Rikun që ai të fitonte? Në asnjë mënyrë, Jody. Unë thjesht nuk doja që kapiteni Faikoi të fitonte. Plus që unë ta thashë, unë kam sabotuar makinën e Wheelerit. Ajo gjë është për energjinë, Jack. Ti gënjeve që ta nxiri Wheelerin nga telashe. Hë? Faleminderit që ke rritur vetbesimin e ti, Jack. Unë për pak sa nuk rash atje. Hajt me kismet herën tjetër. Hej, më fal. Unë jam Lucy Liberty. Dhe unë sa po kam bërë një zgjedhje të madhe në jetën time. Jam e sigurt, dua të bashkohem me ju.